Prajmi nuk na premton shumë kohë. Më falni Artisa, po e lë. Gjitha mendimet e banorëve, të cilët nuk janë përfshirë me dhajt shumë gjatë javës. Samet, lutem, hajde. Dhe shka shkort deshta, më thonë. Po. Nëse thot kjo, Valentina thot nuk i morë përçmim, formatë e është përçmim. Po. Në ne. Nuk është me ordë me zhivot, asë ku gjahat, pide. Nëse s'ka orë përçmim, atëherë në delë sot lirish, se është formatë i përçmim. Atëherë, po. Bravo. Se nëse s'ka orë përçmim, formatë i përçmim, atëherë s'ko shalip nëse s'ka orë përçmim këtu. Okej, falim derit, Samar. Tjetra edhe dishka tjetra që kështë të thonë. Po. Êshtë e vërtet që ndonë ku që këmë thonë që edhe kur ka orë si turista edhe për me këmë pritë se veç dhe bote e zhurmë. Po. Pritë edhe onë që për në epë një energjit mirë. Nuk e ke marrë këto. Dishka bus sheshje. Se ke marrë këto nga Valentina? Sukur atëherë që u konë. E bëde. Po thu që atëherë ka qenë ndryshë e Samat? Jo, jo, qështë njëjtë, e bëde. A, oke. Po. Edhe thash, edhe onë e jam për me dollë Valentina se pa i bo kur zhonë pa thonë sen, misi pëthët krejt, atëherë edhe onë bonat që ta krejt, e bëde. Thash, jam edhe onë për me dollë. Edhe qitra dje ka full dishka me gjelën këna posë që se fitej sfiden, ka qitë ketë se onë këta shuk i kam, së dë mos gjelën edhe bordin, shumë. Ka orë shumë herë ka përmen që të pekërcënëni, pekërcënëni. Për kanë, për ty? Mu, po. Gjela bordoj, për kërcënojnë Samedin. Për qëfar kërcënime, moj? Kër farë kërcënime jetë? Ja, ja, ka qenë atë të gjelo, i minutë. Jo, jo, mësëm qëtë kërë se shumë. Jo, jo, së të nëzirë kërë fare. Mësë këshë më prinë, shtashtë ti se e këmë qumë jetë të qëtashtë. Ardisa, kë ka frikë se i gjuën, vetëm për këte për... A, frikë! Ardisa, e që ta shko gjojtë, bashkë ta shkure erë dhe te, apo? Ardisa, ashtë kërcënim mi thonë, di persona mi thonë, leja një fejmë nësë gjuën. Jo, jo! Jo, jo, ke thonë tjetë të gjuën, pranoje se e ke thonë atje, mos bëj që ti them të anë gjuën. Oj, te! Te kallë, do flasim bashkë, po në një. Po, nëse fitë Rarë të këtë full, Valentina, unë i kam shukë mirë. Ardisa i gjithë se Valentina e ka marrë... Zdo më shtimi me njerës këtu se keqë kuptojnë publika. Po, gjithë se... Po, jam tuk noqë kur qëpë. Ju jeni ke kamra. Valentina e ka marrë mënyrën... Një pak nëci me posë në vinë dhëmë të kuqë, e bëde. Po, thjeshtë jam tuk noqë. Nuk ka nevoj më qitë keqë. U konë puna, Gjela ka thonë, fullë më vanë. Okej. U konë puna që nëse e fitej sfidën, më mëndë dhe pore, shkaj ko këtu, i bled di shka. Okej, okej, mirë. Gjësë se janë marveshje t'juja, celat nuk kemi nevoj me i diskutu, Samedi po të regon që nuk ndihet i kërcnu mas ga bardi, as ga gjallo. Jo, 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 taj kam shoki një të shumë vjetë. Ta shtë i kjeme orë më prish mu me ta, a bana? Nuk banë, Samet, nuk banë, po... Po, kalëzaj kësoj, se kje mund qëtë keqë. Po, ju nuk e di pëse nuk e kuptani, që sa dit jeni në atë shpi, Valentina që ka banë, është ju provokanë. Kjo është strategia e Valentinës. Apo publikat, këtë kuptojnë. Këtë sanë, Valentina gjithmonë e ka aftësin, edhe ju banë krejtëve me dojlë prej vetës. Po. Edhe për këta, dueni me e vlerësu. Jo bashkajt Vardis, ta shodhë të... Valoj, nuk e di, unë e pash, në atë klip, unë e pash gjithë shpin kunder një personet. Edhe mesa vetë, edhe mesa vetë që për to u ardhë, tha është ma mirë me dojlë Valentina. Unë atë klip pash e gjithë shpia kunder një personet. Unë e thash punë. Nëse arrin, nëse në atë shpi arrin... Kjo falje, është të gjithë kunder. Jo kjo dalin publik... Të ngrej vetën e t'ulli gjithë banorë, t'u thënë që i kam kundër kur s'ka asë një kundër, edhe kjo është tani, unë ashtu pash... Kuptojni që të thot t'i kesh kundër njerëzit e shpijis.